Pani co na szatkę z bombinie? No co, przecież bombinie my dziwi paka, dy? Ja z besej szupki szczon. Ja, nuka besaja sunę. It's fun, I'm ready. Qëfar të në zajketa atë? Sa me rësi? 2, 3... Njo. Që se e kam leon nishin këto që të rinë zajt? Unë e pe marrë pra. Po, që të pak ma thellë se kom ma shumë? Wow, shumë e mirësh. A i qëtë dhe t'i shkati të rapu e lërë që shkati? Jo, i qëtë e ka morë të përstenë, që që ta ka morë për zicre, edhe pe përdorim këto, është një farë miksi, komplet i... I këtyre me në mesa, a... Po, duke mi përstit të dhe da. Duke mi përstit të dhe da përstenë. Ama t'i shkashi e kështë një. Të shmusha sa do se njesë, se një javë, po ju duhet dhe i sa t'bin, për i zvicre sa në dhe bubë. Edhe aty thë i ka të kuqe, a i kima, për që ato djathin, i kanë do... I kanë do sene që... O Zvicrë është, Zvicrë. Po, vëlla, organizimi është fenomenal. Kur së mund është më shku vënë punë, se i kanë 100.000 lidhje. Me tren, me krejtë. Ata i kanë tenë të kuqe të sene, të mësme... Po. Jo se, për shamëll të na që është më shku me mbrim, takim... Nëse kine i takim me zdi të haroje, ma mire me mes kom, ma shvejt shkor, se sa me ke. Po për për te i gona, din qka për më pëngon, këtu se ekonomisti nuk përvlerësohet shumë.